Sot Franca është e pranishme në Shqipëri me 111 kompani me kapital përbashkët. 111 kompani janë shumë pak. Dhe nga një pamje ekonomike janë sa një këmbë Mbappes. Por janë shumë krahasuar me disa vjet më parë kur marrëdhënia jonë ekonomike vlente sa një këpucë Mbappes. Dhe tani do luftojmë së bashku për këmbën e dytë të Mbappes-it.